përshën të tjënë jam Inxë Dregjipi, bjëmë në kam Dregjipi, ku më rëmë e kazë. What's up në Gaming 3, s'këna me bu GTA 5, për këna me bu Racing. Me gare një këna me bu. Okej. Ta më Dregji. Okej. Edhe shme ditën jam flok t'i kam me Dregja. Dhe shme ditë. S'muj me bu skip, e kisha bu dhe shumë dhe skip, shumë keqë. Po s'mun është me bu skip. Ne, e kom pas këtë lej para 2-5 dite, nda më duha dhe filluha me bu gara. Shumë më bëllë që e kjo loj. Kjo është një loj, edhe më mija me ka lujt njerë, po më do këtë këtë loj. Se di me shumë një. Allah, play, series, clear. Kjo është një kërë i shpejt. Nuk e kom provu kur. Shoki do e zbët pina në vomi, s'po mujna nga drejqbe me me qita frena që janë qita tuk. Qita kamerën tuk. Që qita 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 ftyrën të më qita qita sexy ftyrën. Okej, po fillon gara. Une s'kom trejnu këtë gara kur. Ok, që ku e kina gjipi, më stank, kjo kërë i shpej, se më të shku dhe bërë, një në momenti. Ta kisha pasu, kisha lujt me një shok të armë, e sëjt t'i hongësha, o 17. Why? Turbo! Ouch. Unë në Miami i shtotë jam. Unë në Miami. Qysh be kë kërë? Qa që ka dalë? Kë kërë du të më konë ma i shpejti se kjo Mustang. Së di shka. Te ftyra jote. O rrë më pashës. Pari, ju përisha ti nërë. Jo, të si mund është me kalli. Kalli për shëzitin, që kjerë të të. Turbën, turbën, mëse mërë, mëse mërë, mëse mërë. Në për pak ishtu e thë. I suck. Okay, bye. Sure. Oh, finally. Dhe e të shokë, o ku ku i triti? Pa jo, bëse s'pita e shokë gollë, o pasat. Yes! Kana e që pinoni gazin për shkën ka dajë. S'po du... O, nësë kam frejnë. Tash me volan për bëj se u ase. Jo, o, no, no. O, kuku, o, kuku. O, jo. Victory, Victor! E morëm Victorin! Yes! Boom, boom! Që Victory? Një Angel Recipe është një Victor. Okej, Victory i fituva biblutat. No. Next. Continued. Përbe. Ta shë dhe e nëllë edhe 5 minuta. S'kina me bollë njo. Shujtë me nuk. Që. E këna. Ta shë. E këna qëllë. Yes. Qa që ke video. Comment, like, subscribe. Dhe që.
Și mai video tietăr. Tung.